Rikthimi i masave kufizuese ka krijuar vështirësi të reja për bizneset. Pronarët e restoranteve në Rom të hënën protestuan kundër vendimit të qeverisë për t'i mbyllur ato. È tardissimo, dobbiamo tornare. Ne jemi të lodhur nga kjo, duhet të kthehemi në punë, thjesht nuk mund ta bëjmë më, thot ky pronar restoranti nga rajoni i Venetos. Italia është një nga disa vendet evropiane që po ndeshin me një val të tretë të virusit. Franca, Gjermania dhe disa vende të tjera kanë forcuar masat kufizuese. Mjekët po paralajmërojnë për një rritje të shtrimit të rinjve në spitale për shkak të Covid-19-s. Kancelaria e Gjermanisë bëri një paralajmërim më të fortë. Kjo vale tretë mund të jetë më e rënda për ne, tha kancelaria Angela Merkel. Vala e re po nxitet nga varianti B117 i virusit, i identifikuar së pari në Britani, e cila u godit rënd në janar. Por tani Britania nuk po ndjek prirjen evropiane. Restorantet dhe dyqanet u rihapën të hënën, pasi shtrimet në spital kanë rënë në nivelin e verës së vitit të kaluar. Më shumë se 60% e të rriturve britanik kanë marrë dozën e parë të vaksinës. There is a huge wave of third wave. Një vale e madhe, vala e tretë e Covid-19-s po godet Evropën për momentin, pjesërisht për shkak të faktit se një pjesë e vogël e popullatave të tyre janë vaksinuar. Programet e vaksinimit janë të ndërlikuara dhe ato mbështeten në besimin e publikut, thot Anthony Harden nga Komisioni Përbashkët i Britanisë për vaksinimet. Sondazhet tregojnë se besimi i publikut për vaksinën AstraZeneca në Britani është rreth 75%, por shumica e njerëzve në Francë, Gjermani, Itali dhe Spanjë besojnë se vaksina AstraZeneca nuk është e sigurt. Konfuzioni mbi të dhënat e provave klinike bëri që vaksina fillimisht të kufizohej për ata nën 65 vjeç, por disa vende tani po kufizojnë vaksinën edhe për grup moshat më të larta, pasi rastet e mpiksjeve të gjakut u shfaqen tek të rinjt. Këto janë raste shumë të ralla, ato ende ekzistojnë, por ne duhet i krahasojmë me rrezikun e infektimit me COVID-19 dhe madje me nivelin e vdekjeve nga COVID-19. Në shumicën e vendeve dhe për shumicën e njerëzve, rreziku nga infektimi me COVID-19 është shumë i madh, thot eksperti i shëndetit global Dr. Peter Drobac. Evropa po përpiqet të rrisë besimin e publikut. Kryeministri i Francës u vaksinua me AstraZeneca në një ngjarje të transmetuar drejt për drejt nga kanalet televizive. Pas një fillimi të ngadalt, programet e vaksinimit po marrin hov me përdorimin e vaksinave Pfizer-BioNTech, Moderna, AstraZeneca dhe Janssen. Gjermania bëri 720.000 doza vaksinash në një ditë javën e kaluar, duke thyer rekordin e përpjekjeve deritanishme të imunizimit të popullatës së saj. Por problemet e vaksinës AstraZeneca në Evropë kanë pasoja më të gjëra, pasi besimi global i publikut në të duket se po bie. AstraZeneca është më e lirë dhe më e lehtë për të prodhuar sesa vaksinat e tjera dhe mund të ruhet në temperatura normale frigoriferike. And so for all of those reasons I think this Për të gjitha këto arsye unë mendoj se kjo vaksinë është shumë e rëndësishme. Ajo është shtylla kurrizore e fushatës globale të vaksinimit, thot Dr. Peter Drobac nga Universiteti i Oxfordit. Bashkimi Afrikan javën e kaluar anuloi planet për të bler vaksinën AstraZeneca duke përmendur dëshirën për të diversifikuar opsionet e saj. Bloku tha se vendimi nuk kishte lidhje me shqetësimet nga mpiksjet e gjakut. Por ekspertët e shëndetit thonë se kjo mund të ushqejë më tej hezitimin për të bërë vaksinën dhe ata po bëjnë thirrje për organizim të fushatave globale të ndërgjegjësimit për t'ju kundërvënë dezinformimit.